أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار فلندريمت يان متماو يان برمت ماذن زوت الله جل جلالهم Falenderojmë Zotin me falenderimet më të sinqerta dhe më të plota, ashtu siç meriton i vetmi Allahu xhelleshanuhu të falenderohet. O Zoti, në ty të lutemi na falë dhe na mëshiro, ti je më i madhi falës. O Zoti, ty të lutemi na udhëzon në rrugën e drejtë, padyshim udhëzimi dhe orientimi për tek e mira, për tek e mbara është në dorën tënde, ti je Zoti i të mirës, ti je Zoti i orientimit dhe udhëzimit. Ato që i madhi Zotë udhëzoi në rrugën e drejtë, kush mund ta devijojë nga kjo rrugë? Ai i cili nuk ka orientim dhe udhëzim, kush mund ta orientojë dhe udhëzojë përveç Allahut xhelleshanu? O men yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay'a. E ati që Allahu xhelleshanu i ka përcaktuar që të jetë i sprovum, të jetë i humbur në këtë jetë, kush përveç Allahut xhelleshanu mund ta udhëzojë? Ti nuk ke asgjë në dorë. Ti nuk e as gjën dorë në udhëzimin dhe orientimin e ti përveç të të madhit Zotë, nëse e hapa i mendjen, zemrën edhe shpirtin, aty është udhëzimi dhe aty është orientimi. O Zotë, ju në ty të lutemi, dërgoj salavatet edhe selamet më të mirët njëri Muhammed Mustafa Salehi Salatu e Selam, ati familjes ti, shokve ti, dhe o Zotë fali edhe mëshiroj dhe gjithë besimtarët edhe besimtarët e sinqerë dherin ditën e fundit, amin. Allahu khaliku kulli shejin wa hua ala kulli shejin wakil. Allahu gjelle gjelalu është krijuesi i gjithë shkaje dhe ai është si përmarësi i gjithë shkaje në këtë univers. Allahu gjelle gjelalu është ai i cili solli në ekzistent gjithë shka nga hiqi, është autori i këtij universi, nuk ka autor tjetër këtij univers përveç të të madhit Zotë të vetmit Allahu gjelle gjelalu, Zotë i vërtet, ati i qofshim falë. Në Kur'anin famlart, krijimin, si që të regon Allahu Gjeleshanu, krijimin e mbushi dhe përsosi me argumente dhe fakte për njerëzit që mendojnë, madje thot në Kur'an, wassama e rafa'aha wa wada'a al-mizan, qiellin e ngriti, e përsosi e zbukuroi krijimin e tij dhe vuri ekuilibrin. Prandaj do të shikosh se në këtë jetë, në këtë univers, çdo gjë është në ekuilibër të plotë siç e krijoi Madhi Zot. E kjo jetë pra është ekuilibër, gjallësat me njëra tjetrën dhe të gjithë krijesat janë në ekuilibër dhe në harmoni të plotë. E vendosi Allahu xhelleshanuhu madje gjithçka që e krijoi në univers për krijesave të mrekullueshme, nga më e madhja dhe më gjigandja deri tek më e vogla tek mikrogjallësat, e bëri argument më vete dhe i thirri të Zotit të mendjes që të mendojnë edhe të logjikojnë që me anë të fakteve dhe të argumenteve të orientohen për tek i vetmi, për tek i cili meriton adhurimin dhe lëvdatat pafund Allahu xhelleshanuhu. Inna fi khalqi s-samawati wal-ardi wa ikhtilafi l-lejli wa n-nahari la ajati l-liulil al-bab. Nuk ka dyshim se në krijimin e qejve dhe tokës, në ndrimin e natës dhe ditës, në alternimin e natës dhe ditës, ka argumente për të Zotët e mendjes. Ndërsa në një jetë tjetër thot, ka argumente për ata cilët mendojnë
ka argumente për ata cilët mendojnë, wa min ajatihi lejlu wa nëharu wa shemsu wa lkamer, dhe prej argumenteve ti janë nata, dita, djeli dhe hëna, që ju i shikoni në gjdo moment, ju i shikoni veprat, i shikoni pra të gjithë mrekullit e mahniqme dhe dëbukura që ka krijuar Allahu Gjellëshanuhu, por qëfar kuptoni për këti krijimi të madhë, për këti universit mrekullushëm. Do të shofësh që njerëzit të cilët janë më të mrekulluar me krijimin, janë ata cilët hulumtojnë edhe gërmojnë pra edhe zbulojnë të krijimi Allahu Gjellëshanuhu, janë shkencëtarët dhe studiusit, mahnitën, mrekullohen nga bukuria e krijimit, dhe kur ti pyesësh ai i cili është i mençur prej tyre thot, pa tjetër që ky univers e ka autorin, kjo vepër e madhe e ka autorin, ndërsa disa ngelen deri ke vepra, dhe kur i thu, si ka mundësi që kjo vepër ka që bukur dhe ka që rallë, mos ketë një autor, nuk di me dhonë përgjigje ngrënë supet. Allahu Gjelle Gjelalu una tha neve në Kuranin famlart, pra, Allahu khaliku kulli shej, e ilahum me Allah, Allahu Gjeleshanu është krijuesi i gjithçkaje, a më zëvall ka zot tjetër përveç Allahu Gjeleshanu, e neve zotin athiri që këto mrekulli edhe këto krijime ka qenë të bukura dhe ka qenë të hishme, edhe ka qenë harmonica sa janë me njëra tjetrën dhe këtë jetë të përsosur dhe të mrekullueshme, këtë krijim që ka kriju Allahu Gjeleshanu, neve të na therrasi për adhurimin edhe për njofjen e autorit të këtij universi, Allahu Gjelle Gjelaluhu. Disa njerëz, jo vetëm që nuk e panë me këtë sy, jo vetëm që nuk e panë me këtë këndë vështrim, por ngelën deri tek vepra e autorit të madh, deri tek vepra e krijuesit të madh, dhe jo vetëm kaq, por se fillun duke adhuru edhe veprën e krijuesit në devijim me atë për cilën ishin kriju dhe për atë cilën i solli Allahu Xheleshanu në ekzistencë. E ne do të gjejmë Kuranin famlar që qënë kohët e hershme ka pas njerëz të cilët ndryshën nga udhëzimet hyjnore, janë falë gurve, janë falë drurve, janë falë djelit edhe hënës, e kenë historinë e Ibrahimit a.s. Allahu Gjeleshanu të regon një fragment nga historia e njeriu të madh Ibrahimit a.s. Thot, wa kedhali kenuri Ibrahime me lekute se ma wati wal ardi wal jekune minel mukinin. E ne i hapëm atit edhe i të reguam, thot Allahu Gjeleshanu Ibrahimit a.s. i të reguam mbretërit e qejve edhe tokës, e ai të jetë pra prej atyre që janë të bindur, i shpalosi edhe i hapi Allahu Gjeleshanu vështrimin edhe shikimin edhe mendjen për të kuptu esencën e argumenteve të Allahu Gjeleshanu, e ka pasur arsye dhe logik shumë të fort profeti Allahut Ibrahimi a.s. Derisa një dit të gdalin populli i ti që të adhurojnë, këdo adhuronin njerëz pra të cilët nuk po dinin me gjetë udhëzimin, dhe në vend se me shku të udhëzimi ati që i krijoi tek Allahu Gjeleshanu, çdo gjë ishin gati, i kishe çu shejtoni, çdo gjë ishin gati me adhuru, vetëm atë që duhet adhuru nuk e adhuroshin. Derisa shfaqet dielli dhe të gjithë shkojnë për t'ju falë diellit. I thot Ibrahimi alayhis salam, ja qaumi, felemma e felet, kale ja qaumi, inni beri mimma ta'budun. O populli im, a shikoni që dielli shfaqet edhe ikën prap. Nuk është ai i cili pra lëviz me vetveten e tij, po ka një autor që e lëviz në këtë orbit edhe në këtë lëvizje, në këtë trajektore që ai bën. Shkojnë që ta adhurojnë edhe hënën edhe i thotë, a e shikoni që edhe kjo nuk është pra diçka që është vetvetja e saj, po dikush tjetër e lëviz atë. Derisa adhurojnë edhe yllin që dukej më shumë. E pastaj thot Ibrahimi a.s. unë i bëj dalje pra çdo lloj adhurimi dhe distancohem nga çdo lloj adhurimi i cili është i kot përveç adhurimit atij që i krijoi diellin, hënën, yjet dhe gjithçka tjetër. Allahu xhelle xhelaluhu ka ekzistu. Ka ekzistu edhe ka qenë pra ky lloj adhurimi edhe adhurime të tjera që neve i shohim sot. Shkojnë e falen tek varri i filanit se ka qenë njeri i mirë. Shkojnë edhe luten tek filan vend, sepse atje ka tregu njoni edhe më ka thonë njoni që ka gjetë dërman.
Shkojnë edhe takojnë shkoj se është i njeri i mirë atja i tjep zgjidhje. Edhe kur shkote njeri i mira i filo, bëj këtë edhe fute këtu edhe qoja atje, pastaj hu dhe këtu, bëj kurban për këtë, bëj për atë, pastaj bëj edhe këtë vepër duke urdhru me lloj lloj gjërash të cilat i ka ndalu Allahu Xheleshanu, që janë prej shirkut, pra prej adhurimit të dikujt tjetër përveç Allahu Xheleshanu. E ne kemi sqaru në hytbe tjera për para kësaj, se nëse ka mëkat që është më i madhi farë, më i madhi nga të gjithë mëkatet e tjera, se mëkatet mëdhaja ka shumë, i pari fare që kryeson listën është ai i cili e mërzit më tepër mi Allahun Xheleshanu, është që të mohosh Zotin ose të adhurosh dikë tjetër bashkë me Allahun ose përveç Allahut Xhelle Xhelaluhu. Prandaj duhet me qenë shumë të kujdesshëm. Në kohët e hershme, ashtu siç ka pas njerëz që adhuronin diellin edhe hënën ose diçka tjetër përveç Allahut, ka pas edhe njerëz cilët mendonin se fenomenet që ndodhin pra nga dielli ose nga hëna, eklipset ose diçka tjetër që i ka kriju Allahu Xheleshanuhu me këtë bukuri dhe me këtë mrekulli, ndodhin sepse kanë ndikim nga jeta e njerëzve që bëjnë në tokë, sepse kanë lidhje me jetën e një njeriu i cili do të jetë shumë i famshëm, ose kanë ndikim shumë të madh, ose ka të bëjë me përfundimin e sundimit ose të perandorisë të dikujt prej mbretërve të mëdhej e tjerë me radhë. Derisa ndodhi një gjë e tillë, pra eklipsi ndodhi edhe në kohën e profetit alayhi salatu wassalam. Ndodhi eklipsi në kohën e të dërguarit Allahut, paqja e Zotit tim qof me të. E madje ndodhi në një ditë e cila ishte ditë e veçantë, ditë në cilën kishte ndruar jetë djali i profetit alayhi salatu wassalam Ibrahimi. E njerëzit kur e panë që ndodhi eklipsi, ky caktimi Allahu Xheleshanu kur ndodhi pikrisht në ditën që ndroi jetë djali i profetit alayhi salatu wassalam, than me të vërtet ka lidhje me vdekjen e Ibrahimit djalit profetit alayhi salatu wassalam. Edhe fillun që të flasin pra disa prej besimtarve që ndodhi eklipsi si shenjë prej Allahut për vdekjen e këti njeriu të madh që ishte djali i profetit alayhi salatu wassalam. Dikush prej besimtarve, si shton dietarët e islamit, e mendun këtë gjë sepse kishte ndodhë dhe diçka tjetër më parë. Saad ibn Muadhi, një prej shokve të profetit alayhi salatu wassalam, kur vdiqa i kur ndroj jetë kjo gjigant i madhë, kjo njeri i madhë, ishte një ndodhi shumë e madhe, se profeti alayhi salatu wassalam tha, me dëvërtet tha, u dridh arshi Allahut, u dridh arshi Allahut me vdekjen e Saad ibn Muadhit. Imagjino çaj njeriu ka qenë. E njerëzit than, kur vdiq profeti, kur vdiq, më falni, djali i profetit alayhi salatu wassalam, atëherë ndodhi edhe eklipsi. Ndërsa i dërguar i Allahut, ai i cili flet prej të madhit Zot, ai i cili është i drejtë dhe thot vërtetën, ai i cili jep deklarata të cilat nuk mund të kontestohen derisa të ketë jetë e gjithë kjo botë, edhe në ditën kur nuk kishte njerëzia haberin edhe nuk e kishte dijenin për sistemin diellore dhe për galaktikat, ai jep deklarata aq të fuqishme të cilat edhe shkencëtarët e sotëm i dorëzohen edhe i gjunjëzohen përpara për vërtetësinë asaj që thot. Pse? Sepse nuk është prej tij, po është prej atij që shpalli Kur'anin, prej atij që krijoi qiellin dhe tokën. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ai nuk flet nga vetvetja e tij, por sa ajo që thot është shpallje që i shpallet prej Allahut xhelleshanu al me hu shedidul kua, e mësoja të i fuqishmi. Ky ishe Muhamedi alayhi salatu wassalam, dhe i thot njerëz, o njerëz, me dëvërtet djelje dhe hëna janë argumente prej argumenteve të Allahu Xheleshanu, janë argumente prej argumenteve të Allahu Xhelle Xhelaluhu. E ato thot nuk e klipsohen për lindjen ose për vdekjen e dikujt, nuk kanë lidhje fare me njerëzit, se çfarë ndodh, ai është sistem që e ka kriju Allahu Xheleshanu. Nëse rastis ose nëse ndodh që vdes dikush ose lind dikush në ditën që ndodh eklipsi, kjo s'ka lidhje me këtë fenomen. Tjetër gjë është ajo, edhe tjetër gjë është kjo. Porse ajo e cila na është udhëzuar neve, siç thot pra Allahu Xheleshanu në Kur'anin famlart,
Wa min ayatihi lejlu wa nëharu wa shemsu wa lkamer La tas gjudu li shemsi wa la li lkamer Wa së gjudu li la Thot prej argumenteve dhe prej fakteve të Allahu Gjeleshanuhu Brej mrekullive që a i krijoj dhe ju duhet a shikoni dhe me vëmendje dhe të mendoni është nata edhe dita është djeli edhe hëna Por bini se është dhe Allahu Gjeleshanu që i krijoj ato Mos ngelni deri ke vepra Po shkoni ke autori veprës Udhëzoni tek Allahu Gjeleshanu në përmjet këtyre mrekullive Dhe në përmjet këtyre fenomeneve të mahnitshme që a i ka kriju Se janë shenja prej Allahu Gjeleshanu që ne të udhëzojmi dhe të orientohemi E në momentin që ndodhe eklipsi Atëherë çfarë sugjerohen besimtarët musliman që të veprojnë Me këtë fenomen që ndodhe Çfarë ka pas bërë profeti alayhi salatu wassalam Më zvallë merte në i xham xhi Që të shifte diellin edhe të rrita aty 2 orë, 3 orë derisa të mbaroj eklipsi Të mori edhe në i pije freskuse dhe të shofi se qa do nodhi Edhe të mrekullohet se pale kur i biralla me nodh prap Ebu Musa el-Eshariu të regon të kimam Bukhariu dhe muslimi dhe thot Ditën që ndodhi eklipsi thot e pash profetin alej salatu e selam Ishte i friksuar Ishte i friksuar në ftyrën e ti E nuk friksoj kolaj profetin alej salatu e selam Nuk friksoj as për njerëzve, as për krijesave Po prej Allahu Gjeleshanuhu Sepse ky është një fenomen për madhështinë Allahu Gjeleshanu të regon dhe duhet me u friksu Duhet njeriu me reflektu E profeti alayhi salatu wassalam thot për kujton ditën, momentin e kiametit, momentin e ditës fundit kësaj jete, për kujton diellin që do lindi nga perëndimi që të mbyllet pra dera e pendimit edhe të bëhet shkatrimi i kësaj bote, për kujton gjithë ato që i ka mësua Allahu xhelle xhelalu nëpërmjet shpalljes, e friksohet profeti alayhi salatu wassalam, e nuk mund të rri heshtur edhe nuk mund të rri qet. Por se na tregoj neve një tradit shumë të bukur Që në kohën që ndodhe eklipsi Si shtuat na di dhe dhe vërteta Tek imam Bukhariu edhe muslimi është mirë që besimtarit falet Një orë, gjysëmore 10 minuta, 3 orë, 5 orë Sa të ketë mundësi është mirë që a i t'i falet Allahu Gjeleshanu T'i fali dyre e katë Gjithashtu sugjerohet edhe është mirë Që besimtarit bëj sadaka Si shtot profeti Alej Salatu Selam Djeli dhe hëna thot janë fakte dhe argumente prej argumenteve të Allahut E ato nuk eklipsohen thot për vdekjen ose për lindjen e dikujt E nëse ndodhe eklipsi atëhere faluni për Allahun Gjeleshanu dhe jepni diçka prej sadekas Duke dash me të regu vlerën e namazit e sadekas Gjithashtu në hadithe tjera sugjerohet Që neve kohën e eklipsi ta kalojmë me lutje dhe me dua Ose ta kalojmë me istigfar Ti kërkojmë falje Allahu Gjeleshanu Deri sa Profeti Alej Salatu Selam Transmetohet në disa hadithe Se i ka kërku mbrojtja Allahu Gjeleshanu Dhe prej dënimit varit Në momentin e ndodhjes së eklipsit Imaginoni ky njëri i madh I cili Jeton me faktet edhe me argumentet e Allahu Gjeleshanu dhe mundohet që në përmjet tyre të afrohet me Allahu Gjeleshanu, në përmjet tyre të gjej Zotin e ti edhe më tepër, në përmjet tyre të rrisi gradët edhe të afrohet edhe më shumë në pozitë të ka Allahu Gjeleshanu, në përmjet tyre të bëhet edhe më i mirë duke kriju një raport më të mirë me Allahu, duke kërku istigfar falje ndaj mëkateve, duke kërku pra me pendim të ka Allahu Gjeleshanu, duke u falë me namazë dhe me sadeka me të gjithë veprat e mira, duke kriju raporte me njerëzit, me gjithë shka pra, për çfarë? Sepse ndodh një fenomen, një argument Sa argumente prej Allahu Gjeleshanu në ndodhi neve Sa ndodhi ka pas gjithse cili prej nesh në jet Sa gjërat cilat mund t'i ketë pa në ndër të cilat është merakos edhe është bokeq Edhe kur është ngrit pas taj ka thonë Shqyr që u zgjova se pas ka qenë vetë më ndër E nuk reflektojmë Sa e sa raste na ka ndodhë që neve Allahu Gjeleshanu të nëndimojnë në një rast Ose Allahu Gjeleshanu e kemi ndjerë pra ndimën edhe supportin e Allahu Gjeleshanu Shumë e shumë herë E kemi parë fenomene, kemi parë për mrekullive të ndryshme Ana ka bën neve që të reflektojmë kjo Edhe më tepër, edhe të krijojmë një raport më të mirë me Allahun edhe me njerëzit E lutë Allahun Gjeleshanu të na fali e të na mëshiroj Amin Elhamdulillahi Rabbil Alamin Wal aqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala dhalimin Wa nusalli wa nusallimu ala rasuli lamin Nabina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajmain O Zotin, ty të falenderoj mu Allah për gjithë shkatë mirë që na ke dhuruar
O Zot, ty të falenderojmë, Allah, që na udhëzove në rrugën e drejtë, që na orientove për tek Kurani, për tek shpallja hyjnore. O Zot, ty të lutem i hapi mendjet, zemrat edhe shpirtrat tanë, që të bëhen vend për ajetet e tuja dhe për hadithet e profetit alayhi salatu wassalam. O Zot, ty të lutemi, o Allah, na e tregon neve të drejtën të drejtë dhe na mundso pasimin edhe ndjekjen e saj. Na e tregon neve të keqen ose të shtrembërtën të shtrembër dhe na largo prej saj. O Zot, ty të lutemi, o Allah, na afro neve tek ti. O Zot, na shto dashurinë për ty, na shto dashurinë për veprat që na bëjnë të dashur tek ti. Na shto dashurinë për njerëzit që ti i do, Allah. O Allah, ty të lutemi, o Zot, largo midis nesh edhe midis mëkatit edhe gjunaut, ashtu siç ke larguar lindjen nga perëndimi. O Zot, ty të lutemi, o Allah, me gjithë zemrën dhe me gjithë shpirt, krahërorët edhe zemrat tona bëj pranverë me Kur'anin famlart, o Allah. O Zot, ty të lutemi, o Allah, na pastroj zemrat edhe shpirtrat tan. Të lutemi, o Allah, na fal neve mëkatet edhe të metat edhe gabimet, o Zot. Na fal ne fali prindit tan, fali të gjithë besimtarët edhe besimtaret. O Zot, ty të lutemi, o Zot, ditën që do të qëndrojmë përpara teje, o Allah. Ditën që do të lëkunden edhe do të rëshkasin shumë këmbë, na jep neve stabilitet. O Zot, ty të lutemi, o Allah, ditën që do të dalim përpara teje, o Zot, kemi fytyrë që ndrojmë përpara teje. Të kemi sy që të shohim drejt teje, edhe të kemi gjuhë dhe gojë e cila do të flasë, do të komunikojë me ty, o Zot, edhe të ketë argument. O Allah, ty të lutemi, o Zot, na trajton ne me mëshirën tënde dhe kur me drejtsinë tënde. Nëse do të na trajtosh me drejtsinë tënde, mëkati edhe keqja jonë shumë e madhe, ne jemi të shkatruar dhe të humbur. O Allah, ty të lutemi, na fal neve prej negative të panumërta dhe të shumta, të cilat i disponon ti, ti je dhuruesi dhe falësi i begative. O Zot, dërgoj salavatet edhe selamet më të mirit njëri dashurit ton, Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Amin. Inna Allahe ya'muru bil adli wal ihsani wa itai dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salah. La ilaha illa Allah Muhammed Rasulullah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.